Këshilli Bashkiak i Durrësit miratoi unanimisht projekt buxhetin e vitit 2020 me vlerën e 2 miliard e 995 milion lekëve. 10% e fondit total të buxhetit do të përdoret për rindërtimin e pallateve dhe objekteve të shembura apo dëmtuara rënd nga tërmeti shkatarrimtar i 26 nëntorit. 50% e investimeve të reja që janë planifikuar buxhetin e vitit 2020 janë për rindërtimin e shtëpive ose pallateve që janë shumë nga ky tërmet, duke mos hequr fokusimin nga arsimi bazë, para shkollor dhe gjithë infrastruktura dhe për infrastrukturën dhe gjithë pjesën tjetër që janë punë e për çdo vit me bashkisë. Durrësi ishte më i prekur nga tërmeti që goditi vendin dhe u mori jetën 51 personave.